Unë nuk tallem, se është një mënyrë për të bërë përballje. Për çfarë t'i bësh? Si ta bësh ndryshe? Si të ulesh atje seriozisht t'i thosh: "Zoti Basha, ne kemi dy platforma të ndryshme. Platforma juaj", çfarë t'i thosh atje? Po Rame! Çfarë t'i thush? Se kur kundërshtari, jo, kur kundërshtari thërret, o Rame, është edhe sikur të kërkon ndihmë, edhe sikur e ka marrë malli, edhe sikur është në hall, edhe sikur thotë: "Ore, ku është banjo?" Domethënë, o Rame, çfarë t'i thush atij? Po nuk është tallje. Është një mënyrë për t'i thënë edhe demokratëve: "Ore, shiheni, ky edhe Luli është më i miri i tyre. Pavarësisht me të gjitha ato që ka, ata si Luli nuk kanë pas dhe s'kanë për të pas, se rezultatin që morën me Lulin ata nuk e arrin më. Jo, mos qesh, besoje, nuk e arrin më. Në 2021-shin ata kanë arrit maksimumin e mundshëm të tyre. Se për ta mund ne s'kanë si na munden, nuk është gjynaf me ja kërku. Edhe është gjynaf edhe me i thënë që ju, se ne nuk mundemi."